Mirë se u rikthyet, vazhdojmë që ndrojmë së bashku në ABC-n e mëngjesit, pa diskutim, ora eksakte është 9:33 minuta, po japim propozimet tona për një drekë të mirë, llokumet me portokall i kemi vendosur pasi i kemi bërë shumë shpejt, në fakt me 4 përbërës, 3 janë përdorë, tani një është për dekor në fund, i kemi vendosur për të ngrirë, pra se duhet të rinë në frigorifer. Ndërkohë, Florenca po sjell propozimin e radhës, që është roleja me patate. Tani, çfarë ka bër prit t'ja risjellim në vëmendje edhe një herë çfarë kemi hedhur aty brenda Florenca? Kemi... Pra patatet, 5 patate të mëlla, të cilat janë zier, janë shtypur dhe janë bërë në formën e purez, pastaj kemi hedhur 3 kokrabez. Po. Kemi hedhur një ose 2 lug miell sa të duam, ne sa të trash ta bëjmë. Unë kam hedhur 2 lug. Okay. Kam hedhur pak piper të kuq, piper të zi, pak koliander, edhe kaq. Pra pak koliander, pak piper të kuq, pak piper të zi. E shikoni që piperin e kuq, piperin e zi, dhe gjitha llojet e erëzave, ne i marim, se i kemi, tek Master Chef. I cili ju ndihmon shumë, sidomos për dhuratat e vitit të ri, nëse doni të bëni një dhuratë të mirë, një anvise, një shtëpie, një çifti të ri e tjerë e tjerë, në fakt, një nga këto paketimet e shumta që, ose formave të ndryshme që Master Chef ka në treg, në fakt, mund t'ju vinë shumë, po shumë në ndim. E keni njërë nga paketimet atje, keni paketimet këtu, i gjeni kudo në çdo supermarket dhe janë mbi të gjitha shumë po shumë ekonomike. Mund t'i ketë secili prej jush. Kjo është një dhuratë e këndshme dhe pastaj kuzhina, me thënë të drejtën, pa erza sikur s'është kuzhinë. Dhe kur erzat janë pastaj të sigurta, të prodhuara, çfarë prodhohet si gjithmonë në Shqipëri janë made in Albania dhe të importuara ato që s'prodhohen në Shqipëri nga kompanitë më të rëndësishme dhe më të sigurta në botë, aq më mirë kur i kemi. Kështu që Master Chef, faleminderit që jeni këtu, faleminderit që na ndihmoni, faleminderit që na jepni pa diskutime edhe mundësinë që të kemi erza të panumërta. Florenca masën tani e ka vendosur në letër, në telefon, si bie. Po. Se do drejtohet e Albana. Mhm. Do bëhet në formën e sigurisht do shtrohet, apo jo? Po, po, ja. Të hedhim pak djath, djath. Të grirë, ka që ka dhalë. Ose qarë djathit të duan, parmigjan, o qarë të duan. Okej, okay. Po kjo shkrin më po, mirë, kështu që është më... I shkon më për shtatë. Do hedhim pak ricota. Ricota. Dhe të mblidhe në formën e roles kjo, pa. Sa mirë. Në këtë tavën që e kam unë këtu, a duhet të shtrojnë ndonjë gjë, a duhet të lyemi ndonjë gjë? Ja, ja, sepse kjo okay. është në letër e mbështjet. Në regull. Si në letër e mbështjel? Me këtë do futet në furë. Po, është zjarturuese ajo? Po, s'ke bërë në njerë gati me këshu letër jo, me letër, me telefon, jo. Me thënë të drejtën, falë me një për ignorancën dhe mungesën informatën. Edhe mishi piqet me atë Alban. Okej, okay, nuk e dija. Sa të rosh dhe mësosh? Jo, jo, pa tjetër, pa tjetër. Se dija. Të edhim një dy gjethe, kështu, të freskta, në në gjiku. Jemi mirë, avash, avash. Jemi shumë mirë me kohën. Unë po nëzitoj. Jo, mos nëzito fare. A shua? Është 36. Okej. Okay. Do të vendosim në furë, pa. Pastaj do ndjekim një klip, pastaj pas klipit do të rikthehemi një herë për të servirur recetën e parë. Dhe deri në fund, deri në 10 pa 5, do jetë do ketë përfunduar edhe kjo recetë tjetër, kështu që mjafto. Nga një herë me zërë ndarë këtë Alban. E, është pak... Po nga temperaturat e ambientit ku rrinë, sigurisht. Edhe nga trashësia e prerjes. Po, po, pa tjetë, dhe ajo ndikon shumë. Vendosim tani fetat e djathit. Po. Kjo është djath pice. Po. Që përdore të rëndom për picat, nga pica jole për ndryshëm. Pastaj, kemi prosciutën. Mund të zjedhin qëfar prosciutet të duan. Po, mirë, kjo është që shiesh. Po, martadel, prosciutto crudo, parizien,
të thatë, si të duan. Kjo pastaj është çështje shijesh, se cili mund të shtoj çfarë dëshiroj. Ta hapim kështu, a? Po, okay. Po zdo ta hap shumë, se kam hallin e letrës. Okay. Që do të mbështjeli Malban. Dhe të kjo do të pengoj, këtu të largoj patati. Se do në dali ati? Nuk besoj. Ja, ja. Okej. Një minut se duhet të bëjtë të regullt. Të regullt, atë duhet të ngrejsh i qik aty? Popra, popra se ngreju. Të të bojnë? Ja. Ja, u bë, ka që ishte. Nuk ishte nevoj për mua fare. Se do t'i bëj dhe këto anë të regullt atë anë? Në regullt. Se mbyllet ajo, ok. Po. Tani, shumica e produkteve që janë aty, për më thënë që të gjitha, ose janë të gatuara, po. Kanë baruar një gjysëm procesi, po. ose... Dhe ne Alban këtu, harruam... E di. E harruam, po jo, ta themi, s'ka në gjë, qëllon. Ti e di. Unë e di, s'ka gjë, e harruam. Të vëm diçka tjetër, s'ka gjë. Nuk ka problem fare, se edhe aq sa ka brënda... Ka plot. Ka sa të duash? Unë, nga që i duash shumë të pasura, e kam shtuar atë. Shumë, nuk ka problem. Ja, shiko, përbërësit të cilët janë në brendësi, mund të ndryshojmë në efa, mund të ndryshojmë në bas të shijeve të gjithë secilit. Mund të vendosin edhe proshutën, për shumë që vendosim ne, dikush nuk e do proshutën, mund mos e vendosi. Pra mund të shtoj diçka tjetër. Mund ta bëj me mish të pjekur. Ose vegetarianët mund ta bëjmë me ndonjë perim, ku diun. Pra mund e rëndësishme është që opsionet janë pa fund. Ne ju tregojmë formën, mënyrën. Pastaj pjesën tjetër e altenoni vetë ju, unë e di, jam i sigur. Alban. Urdhëroni. Si dhe pak tavën të e sola. Ja. Yeah. Sa grad dhe sa do e lëm? Po lëre 20 minuta, okay. Qose na del koha. Dhe ndërkohë do bëj një loj kremi që do t'ja hedhim sipër. Ok, shumë mirë. Sepse do ketë edhe një krem shoqërues. Po. Në rregull. Shohim edhe një për bërësit, për t'ju përsëritur ato çfarë kemi bërë, ato çfarë kemi realizuar dhe çfarë kemi përdorur. Kemi përdorur për të realizuar këto role 5 patate, 3 vezë, 250 gram pana, 40 gram gjalp, një lukë gjelle miell. Ndërko, përmbushjen, proshut, ricota, gjath pice, një gjok spule që ne si hodhëm, hudhër dhe erëzat të ndryshme. Tek erëzat është futur speci, është futur speci kuq pra, ë? Është futur koriandra dhe është futur pa diskutim edhe piperi, mos ka pofsha? Piperi, po, piperi. Dhe piperi. Dhe piperi, dhe kaq është dashur për ta bërë këtë role, të cilën ne e kemi vendosur në furrë tashmë dhe nuk do ta lëmë shumë për të pjekur se siç e pat shumica e produkteve janë të pjekura, janë të gatuara. Furra në këtë rast shërben më shumë ti për ta mpiksur, ha, që të lidhen që gjithë produktet bashkë, pastaj kur ta prini, të jetë formë e plotë. Ndonë se kjo ka pak punë. Pse ka pak punë? Sepse edhe pasi të gatuhet, kjo nuk prihet e nxehtë. Pra duhet lënë. Duhet lënë, të ftohet, pastaj ta prisni. Kështu që më besoni, do jetë një alternativë shumë e mirë për drekën tuaj. Një diçka ndryshe, pse jo. Një formë tjetër për ta konsumuar patatën. Ndërkohë, salca çfarë do të përbëj? Salca është pana, gjalp edhe miell, asgjë tjetër. Ah, një salcë thjeshtë e cila do të vendoset në fund. Do t'i hedhim pak pikper edhe çik krip, asgjë tjetër. Po, okay, shumë mirë. Ndërkohë që ti bën këtë proces, un po them dy fjalë për miq tan të Dekës, që kanë sjell tashmë në treg Deka Gel Power, që është detergjenti numër 1 i pastrimit të enëve tuaja sot për sot, për shkak të një efikasiteti të lartë dhe një forcë, fuqie të madhe në eliminimin e çfarë do lloj yndyre, më shumë kokfort. Nuk pyet për yndyrna në pjata, në tava, në asgjë. Me një pikë e kaloni dhe gjithçka ekzekutohet me një herë. Në fakt, Deka Gel Power është një ndër produktet më të reja të kompanisë Deka, duke qënë se
Deka është e njohur për detergjentet e saj, mbulon bi 80% të tregut prej shumë vitesh për sa i përket detergjentëve, kështu që që në emër, që në markë besoj që e kuptoni se çfarë lloj produkti është, është një produkt i fort dhe shumë i sigurt. Është shumë ekonomik, vjen me dy paketime të ndryshme, njëri pak më i madh, pra këtë që kam unë në dorë është me 770 gram në brëndësi, ndërkohë po thoja, ndërkohë keni edhe paketimin tjetër që është me 480 gram dhe përveç kësaj duhet të dini që është antibakterial, që në ditët e sotme na shërben shumë. Kështu që Deka, faleminderit që keni menduar për zonjat të cilat pastrojnë, pra. Se zonjat kanë hallet tjera, nuk është vetëm që të gatuaj. Florenca për shembull, në shtëpi apo zonjat e tjera. Jo vetëm që duhet mendojnë për të gatuar, po duhet mendojnë edhe për të larë enët pastaj. Kështu që ju vjen në ndim Deka Gel Power. U bë. Dhe mos kujto se unë nuk do ta përdor pulën. Edhe pse se futëm brënda. Dhe a gjesh vëndin. Po, do t'ja gjesh vëndin. Ok. Kur të bëjmë servirje në pjat. Do i shtosh pulën anash? Po. Po nuk ka problem. Dekor. Absolutisht, është një gjë. Është një mënyrë shumë e thjeshtë. Tani, me erëzat që se ke përfunduar. Kam baruar dhe me erëzat. Ti largoja, ti vendosja këtu tek një ndër raftet që Maestër Shef ka në studion tonë. Të bukura i ka këto, ca i ka kështu, si ajo, pastaj të atyre, i ka me të rëtulluar, shumë mira jam, shumë mira. Dhe? Jemi gati, po presë edhe pulën, duhet të nxjerrim ato llokumet. Do të nxjerrim, vetëm pas pak t'ju japim edhe pak ko, me që kemi ko, presim pulën, tani kujtë se mos digjesh. Po, edhe kremi që bëra, mirë ishte të kalonte në një tub letre, kremi? Po, që ta bënim po, shumë i nxehtë Alban. A, jo, është, duhet të lënë të ftohet pak sa. Nuk arrit të bëhet. Dhe pastaj sa i mirë. S'ka gjë se e bëjmë, po, shumë i mirë. Vetëm të mira ka brënda aty. Kam një kështu një neps të madhë për këto salca, për këto kremrat, nuk e ditë, më thënë. Është shumë e vështirë për ta menaxhuar nepsin, kur ke salca të mira. Ja, dhe një shqipullës. Po. Ju kemi sjell një formë, besoj, originale dhe shumë veçantë të Rolen, Roles. Anvisat mund ta bëjnë ditë feste? Po pse jo? Tani festa janë çdo ditë, që nga e hëna deri në fund të vitit, çdo ditë është festë. Edhe unë prandaj e sol Alban. Shumë mirë. Ndërkohë që Florenca pra po pret edhe pulën, edhe do po e bën gati pra sepse do jetë pjesë e recetës në servirje. Mund të ishte futur brenda, mund të vihet për jashtë, nuk ka rëndësi, rëndësishme është jetë pjesë e kësaj recete. Se në fund të fundit e ka përbërës, dhe ndërkohë japim kohë edhe për të parë, për të hedhë një sy llokumeve, të cilat duhet jenë mbiksur tashmë, sepse i kemi vendosur në frigorifer. Por, ju jap një propozim shumë interesant për produktet që ne sjellim her pasere. Propozimi i ditës sotme janë farat e susamit, kështu që i ndjekim bashkë dhe më rikthehemi vetëm pas pak për t'ju thënë se llokumet kanë përfunduar dhe do fillojmë servirje, vetëm pas pak. Bër pa bër, do t'i nxjerrim ato. Unë llokumet do t'i nxjerr. Do t'i nxjerr, mund të donin edhe pak më shumë, me gjitha të nuk ka problem. Mund të nxjerrësh Alban edhe gotën të aprovoj, mos del gota më kolaj. Që shqe dalje kam përshtypje, kë nga gotën do? Gotën e madhe, gotën e madhe. Na se e vogële, a se e madhe. Ta bëjmë prov, se ishala e nxjerrim Alban. Kam përshtypje që të kishte dashur pak më shumë kohë. Po, pa tjetër. Në ngrirje. Pa tjetër. Të gjem një fikë të kohë. Ose, tani kjo është nga unë, Florenca mund mos jetë dakord, por unë do të them, gjithsesi, mund të kishit hedhur një fletë gjelatin. Jo, jo, jo. Ta thashës mund mos jetë dakord. Jo, po s'ka lidhje fare, nuk... E ndimon që të mpikset. Po, e ndimon që të mpikset, po nuk është ajo që duam të bëjmë ne. Ok. Ha, njerë. Nuk kanë ngrirë ajo. Nuk kanë ngrirë, do donë të pak më shumë kohë. Po ja, një minut, një minut. Jo, do prishet. E pra. Do prishet. Pra ndaj, lëre kështu, që të ri. Po. Vinë forca speciale. Duhet të ngri, Alban. Duhet të ngri, duhet të ri edhe pak. Produkte që fute në frigorifer të pak të në Alban, duhet të jenë pa tjetër. Kanë ngrirë, thua? Jo, nuk kanë ngrirë, Alban. Nuk kanë ngrirë, jo. E sto të është njërë, kjo është pak përrejtë. Duhet një orë që t'jevë shbrënda. Një orë? Po. Oke.
Shumë një orë për një transmetim të drejt për drejt. Në fakt, këto i bie që duhet të mpikse dhe të servireshin si lokume, pasaj të hidhim si për edhe arën e kokosit. Të bluar. Të bluar për të reguluar. Të të nxjerrim edhe pjesën e roles. Të ta se shbërë akoma ajo. Po nuk kam qa bëj? Po qa të bëjmë, Alvar? Jo, nuk asgjë. Asgjë. Si është më thuaj... Jo. Elem edhe pak. Po së shbër, Alvar? Elem edhe pak. Së shbër, sepse duhet të mpikset që të pritet. Aha. Sepse ajo do pritet në fetë. Po pra, si që thash, më konfirmon nëse unë e kam gabim apo se kam gabim, i bie që ajo duhet piqet njëherë, duhet të mpikset mirë dhe pastaj të pritet në fetë. Apo për të bërë këj proces, pasi ti të gatuar, ju duhet alini që të ftohet. Pa tjetër. Duhet ftohet se zbën. Pa tjetër. Dhe kur të ftohet, duhet ftohet... Po së ftohet, si ta presësh. Jo, që nga gajtë gjithë, Alban. Po jo, nuk kemi që bëjmë. Jo, nuk kemi qarë bëjmë, asë gjë, Alban. Her tjetër do bëjmë racione shumë të vogla, që ne të kapim kohë. Ska rrugë zgjidhje tjetër. Ska rrugë zgjidhje tjetër. Lorenca, që ta dini ju. Lorenca, gjithmonë gatuan me bollok, në keni parë. Që gatuan me bollok, sepse ka shef gatuaj. Ta provojnë recetat e saj dhe normalisht është logik, kretet thjesht e një gjysheje, e një nëne që ka dëshirë, ta provojnë që gjithë nga pak nga jo që farë e realizon. Po ndo njëherë, kur bëhen masat dhe më dha, nuk realizohen dhe në fundë, se duan më shumë ko për të pjekur, kjo është gjithë problemi. Edhe gjithmonë është në dilemën e madhe që të bëjmë pak, po bëj, i them unë, më pak. Po jenë se s'më bëjnë zemrë, ato të bëjmë më pak. Kështu që tani do fillojmë të organizohemi pak më mirë. Ose kur mos jemi kështu direkt, do t'i bëjmë speciale. Tani, kjo është i programi drejt për drejt dhe normalisht ndodhin që më hanë më shumë ko ose të hanë më pak ko. Se është gjithmonë efektive i paparashikimit. Se deshë bëra nga i lapsusi i lullit, për nuk e bëra. Tani, do përsërisim edhe njerë recetat, do të ambyllim, sigurisht do keni mundësit të ndishtni të përfunduara të gjitha, mos u mërzit, se di që jam mërzitur në fakt, por s'ka gjë. Po s'ka gjë. Më është transmetim direkt, nuk kemi që bëjmë. Lokumet me portokallë që Florenca i ka realizuar ditën e sotme, i kemi bërë duke përdorur 400 ml lëngë portokalli, 50 gram nisështë dhe 100 gram arë kokosi në fund dhe 50 gram sheqerë që nuk e keni të shkruajtur aty për lapsus i vockull, një gavim i vockull që s'ka asë cilë problemi. Ndërko, recetën e dytë, Florenca, e ka realizuar duke përdorur, pra, rolen e patates. 5 patate të mëdha, do të athemi që ishin të mëdha. Po, të mëdha. Pse me iku? Më duhet prapë, se nuk imbajmë mund. Ma ebë një dhe njerë ju lutem. Pra, 5 patate duhen 3 kokrabez të plota, duhen 250 gram pana, duhet 20 gram gjalp, një lugë gjele me mjel. Të gjitha këto që shikoni në ekran në këto momente, bëhen për brumin. Po. Shërbejnë për brumin. Pastaj, përmbushjen, proshut, ricota, djath pice, një gjok shpule, hudhër, erëzat të ndryshme. Erëzat të ndryshme përfshin koriandrën, piperin e kuq, dhe piperin e zi. Po, edhe në energjik. Edhe në energjikun, po, edhe në energjikun që rri shumë mirë patatën. Alban, doja të thoja, diçka, sepse nuk dua të shqetësohem, që anvisat produktet i pan, mënyrën e të bërit e pan, është vetë momenti i nxjerrjes nga fura që duhet jeti pjekur. Që, të përfunduar, Instagram keni, Facebook keni, YouTube keni, e di shumë mirë. Aty i shikoni të përfunduar e të servirura komplet që të gjitha, me rezultatin përfundimtar të çfarë lloj recete që ne bëjmë, madje edhe me përbërës që janë përdorur. Kështu që mënyra, nëse dëshironi ta bëni këtë recetë, ka pafund. Ne ju treguam rrugën se si ta bëni, pra mënyrën se si ta bëni, realizimin e saj, pastaj përfundimi dihet. Thjesht piqet, lihet pak të ftohet, pritet dhe kaq. Po. Pra kjo është logjike, nuk ka ndonjë filozofi e madhe. Gjithsesi e rëndësishme është që ne t'ju mësojmë rrugën e gatimit të këtyre recetave. Të lumshin duart. Faleminderit. Por këtë jam shumë kurioz pastaj, do t'i fusim prapë frigorifer, edhe me shumë gjas mund t'i përdor më vonë në pjesën e intervistave. Pse jo? Pse jo? Absolutisht po. Mirë, do të ndalemi këtu tani me pjesën e gatimit, do bëjmë një pauzë publicitare, më pas rikthehemi në këndin tjetër të bisedave. Do jemi me dy vajzat të cilat, si që thash në fillim, kanë marrë një nism shumë interesante dhe veçanë për ndihmuar fëmijët në nevoj. Pra ata të cilat janë më të brishtit, ata të cilat nuk duhet mungojnë në asnjë mënyrë
festat dhe mbi të gjitha dhuratat për të ndjerë si gjithë të tjerat në fundin e fundit, vetëm pas pak. Faleminderit, Florencë.